Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendirim, ate emadırim, betindiğim lefale kökeyim. Salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem yadırgıyım. Në këtë sofer të syfyrit, të ja përkujtoj një vepër të rëndësishme, kujtoj e fukaran o agjeruës. Se cili në familjen e ti të ngush dhe atë ma të gjerën, në mahalën e ti, në vendit ku a gjindet, ka njërës të ngratë, ka fukara. Ti si agjeruës, njëra prej urësive të agjerimit është të ndesh i uritur dhe i etur, që të kujtojsh se ai tjetri do ditë më herët ke i uritur dhe ke i etur, po jo prej agjerimit, po pse s'kishte fare. Andaj, nëse do të kujtojsh të ngratin fukaran, mundohu t'ja zgjati shdorën, shkojsh të ndihmosh atë, që ofrosh një ndim, një dinar, që edhe ajtë gëzohet në këtë Ramazan. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka folë në shumë hadithe për sadakan, dhe ka thonë, sadakatu sirri tutfi u gadab rabb, sadakaje që e për në mënyrë fshehurazi e fikë dhe idhrimin Allahut dhul gjelal. Gjithna kemi nevojt për rahmetin Allahut, gjithna kemi nevojt mbrohemi për idhrimit Allahut dhe ndëshkimit të tia, e ki një derë ajo sadakaja. Sadakaja nuk të pakson pasurin, vetëm ajo të ashton, por mos mendo se tu i dhonë ti dikujt fukaras ndihmë materiale, se e bon e qirak, e bon e shpi. Nëse don me dit kush është fituesi i vërtet prej sadaka dhënjes, je ti që ke dhon, jo ai që ka marr. Për këtë shkak Aisha radhiyallahu anha, kur e ke dinarin sadaka e parfymoske, e kur e pyetën e i thoshin pse po e parfymoske dinar, thëkë se ke dinar nuk shkon dorën e fukaras, po shkon dorën e Allahut dhul xhelal. Ande kam dëshirë që këtë dinar që e merr Allahu ta jetë do më i parfymosen. Dhe kur i thoshin fukarat Allahu të shpërblet më të mirën që na e bën. Dhe ke jo, Allah ju shpërblet juve, se ju për në imajni se va për të zoti për në qeni. Dhe për këtë shkak dhe thot, në këtë Ramazan, mos i harra fukarat, duke fillu nga familje afërt, familje e gjanë, mahalën tone, kudo që ndëgjën, ndihma dhe kontribo, se atë dinar që e për ajo të mbetet, atë dinar që e hargjën, ajo të kompenzohet, atë dinar që e për Allahu të shumë fishon, si që ka thonë Allahu në Kur'an, men ju këdhir lehe kërdhen hasenën fe ju dhaji fe lehu adhafen këthira, ku shep Allahut një borç e Allahut tja shumë fishon atë në këthimin e ati borçit. Pra, mos jaron një fukarat, do të fillimisht bëni dua për të, kujtojni ata nesë sabat dilni dhe ndihmoni, e të gëzohen edhe ata, sikur se gëzohen ju me të minet e Zotit Dhul Gjelal. Allahu në bëf të këtil, Zotit shpërlejt dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.